u burgos. Sali Berisha i quan të rënduar situatën e rendit në Tiran dhe për këtë merë shkas nga dy rastet të fundit, dhuna e 28 vjeçares nga bashketuesi i saj dhe vdekja në rrethana misterioze e një të re nga Kenya në shkurt të këtij viti. Tirana sot shëmblen me Palermo e viteve 50. Një vajzë 26 vjeçare u burgos e marr peng në shtëpi nga jashtë quajtur i partner, duke kryer ndaj saj një terror fizik dhe psikologjik tipik për strofullat e mafjes. Muaj më parë, një vajzë nga Kenya, 19 vjeçare, që punonte në një kazino, u masakrua. Klithmat e saj ranë në vesh të shurdhur. Në një deklarat për mediat në sfondin e logos të koalicionit Bashk Fitojnë, Berisha tha se organet e rendit po tregojnë indiferente dhe se siguria publike është në duart e organizatave kriminale. Nga një qeveri e lidhur kok e këmbë me to.